kryetari i këshillit kombëtar shqiptar Shukri Imeri së bashku me bashkëpunëtorin profesional Ragimi Mustafën kanë marrë pjesë në tryezën e organizuar për draftligjet e këshillave kombëtare të pakicave në Serbi. Projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për këshillat kombëtare të pakicave nacionale është një nga ligjet më të rëndësishme për pakicat dhe në veçanti për pakicën kombëtare shqiptare. Këshilli kombëtar shqiptar ka qenë që në fillim shumë aktiv me propozime, vërejtje dhe sugjerime brenda trupit koordinues të këshillave kombëtare të pakicave nacionale, si dhe në diskutimet publike të organizuara nga Ministria Administratës Shtetërore dhe Veqeverisjes Lokale dhe OSBE-ja. Brenda grupit koordinues të këshillave kombëtare të pakicave nacionale, bashkarisht jemi akorduar sa i përket amandamentit dhe përmirësimit të disa neneve në veçanti që kanë të bëjnë me depolitizimin, pronën, kulturën, arsimin, financimin, sankcionet e ashpra ndaj këshillave, statusin e antarëve të këshillave, si dhe ka pasur diskutime të ashpra rreth statusit juridik të këshillave. Dje ka qenë diskutimi final publik me çrast Këshilli Kombëtar Shqiptar para përfaqësuesve të Këshillit Evropës, Bashkimit Evropian, OSBE-s dhe përfaqësuesve të qeverisë theksuam, se përgjigja ndaj sfidave tona janë vlerat evropiane. Se propozimi i projekt ligjet për ndryshimin dhe plotësimin e ligjet për këshillat kombëtare të pakicave nacionale nuk pasqyron dhe shpreh nevojën e Këshillit Kombëtar Shqiptar për formën e organizimit administrativo-territorial me funksion në sferat e gjysësisë, policisë, arsimit, përdorimit gjuhës dhe simboleve kombëtare, shëndetësisë, zhvillimit ekonomik, kulturës, planifikimit lokal, planifikimit hapsinor, ambientit ekologjik, resurseve natyrore, sferën e banimit, si dhe shërbimet sociale. Për më tepër, është drejt për drejt në kundërshtim me nenin 20, paragrafi 2, kushtetutës së Republikës së Serbisë, e cila në mënyrë eksplicite thotë, niveli i arritur i të drejtave të njerëzit dhe të pakicave nuk mund të zvoglohet. Me këtë projekt ligj, nga kompetencat e pa para përcaktuara me ligjen ekzistues si dhe propozim i Ministrisë është autorizime publike me çrast Këshilli Kombëtar Shqiptar diskualifikohet nga atributi juridik i institucionit organit dhe imponohen prerogative të organizatës. Këshilli Kombëtar Shqiptar nuk është i gatshëm të besoj se disa ligje të tjera ose do të ketë mundësi të tjera të plotësuara nevojat tona për mbrojtjen dhe promovimin e bashkësisë etnike shqiptare, sepse ka tashmë 3 vjet që qeveria e Republikës së Serbisë miratoi konkluzionin për rezultatet e Komisionit Ndërkombëtar për vlerësimin e popullsisë për komunën e Preshevës, Bujanocit dhe Medveqës, të evidentohen si rezultat e regjistrimit të popullsisë nga viti 2011 dhe çdo institucion është i detyruar të referohet vlerësimit si numri real të shqiptarëve në Serbi. Ndërkaq edhe sot, institucionet e këtij shteti konsiderojnë 5809 shqiptarë që i bie në kundërshtim me nenin 14 paragrafi 2 kushtetutës së Serbisë, që thotë se shteti garanton mbrojtje të veçantë për pakicat kombëtare me qëllim të ushtrimit të barazisë së plot dhe ruajtjen e identitetit të tyre. Me projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për këshillat kombëtare të pakicave nacionale, Republika e Serbisë nuk u beson qytetarëve të saj nga pakicat nacionale dhe në veçanti pakicës shqiptare, si një çështje kyçe dhe u referohet si qytetarët tjerë. Qeveria nuk ka vullnet politik që qytetarët shqiptarë t'i njohë si qytetarë të barabartë me popullin shumit. Shërbimi informativ i Këshillit Kombëtar Shqiptar.